Thank you.
tani i ftojmë në skenë nxënësit e shkollës së mesme të ulët, dëshmorët Leshin nga Dobliparja me një pikë vallëzimi. Augustin Ukaj, ky kampion i rallë i ngjizur thellë në mbretërinë e folklorit shqiptar, është njëri ndër këngëtarët më të njohur dhe frytëdhënës në aureolën artistike dhe muzikore të shumë brezdive pararendëse. I lindur në fshatin Dal, komuna Gjakovës, apo të hasit të thatë Gjakovës, nga prindrit prem dhe kade Ukaj. Do t'jem pak më shkurt për shkak të respekt ndesh. Augustin Ukaj u bën zërë me autentik i përfaqësimit të folklorit të shqiptarve të shtypur dhe të ndjekur nga dhuna që po iknin në rrugët e botës të shkapërdelur pa plan e pa adresë. Ai mblodhi me pasion dhe seleksionoi tregimet për luftrat dhe vdekjen, a shpresin e mbijetesën shqiptare. Ai këndoi bukës e kripës, trollet e traditeve, e cjakeve e shtigjeve të kryqëzuara që vetëm shpirti i tij artistik dinte t'i sublimonte në këngë. Melodia e tij ishte zeri autentik, një zer që drodhi ose dridhi Tukagjinin dhe Kosovën, diasporën dhe vise shqiptare në tërë Balkanin. Augustin Ukaj u be me kohën zeri me i veçant dhe artikulus i pashëq. A e din të dhembjën e gurit, ju foli trima në mezen betejeve dhe historive. A i sa ishte e lidhur me historinë shqiptarit në përkohë, e lidhur të rëfatë me njës të zakonshëm, nga të cilë të mërë të ndodhit të ndryshme. Tani, ftojmë para jush, famullitarin e Dobliparës, Don Albert Jakaj, me një fjalë për shëndetse, i cili që nga fillimi kam bështetur iniciativën e këshillit organizativ për këtë manifestim. Të nderuar mysafirë, por të nderuar i Ministri Infrastrukturës zotri Palekaj, të nderuar autoriteti lokale të Gjakovës, zonja Mimoza Kusari Lila, zotri Ardian Gjini, drejtori drejtorisë kulturës zotri Meriton Ferizi, por të nderuar i rektori Universitetit të Prishtinës, profesor Marian Demaj, të nderuar dekan të Universitetit të Prishtinës, profesor dr. Abdullah Zinullahu, profesor dr. Tahir Abrashi, profesor dr. Enver Hamiti, i nderuar i deputeti i Kuvendit të Republikës së Kosovës zotri Anton Çuni, i nderuar i komandanti i stacionit policor në Gjakov major Prinz Gjokaj, i nderuar i drejtori i drejtorisë arsimit pranë komunës së Vitiz zotri Çahil Sinani, i nderuar i drejtori i shkollës në Stupël zotri Marian Ukaj, të nderuar shikues përmes televizionit publik, Radio Televizioni i Kosovës, televizionet lokale këtu në Gjakov të Veshyri, por të nderuar i djali i të madhit Augustin Ukaj, Leonard Ukaj, i cili është në mesin tonë. Miqë dashamirë të Augustin Ukaj, zonja zotrin, mirë se keni ardhur në festivalin Dobliparja këndon. Në fund të muaj shtator të këtij viti, ka lindur ideja nga Don Pashk Dani me disa intelektual të Dobliparës dhe në bashkëpunim të plot me të gjitha organet dhe institucionet të Dobliparës për të ndryshuar figurën e të madhit, bilbilit e Kosovës, pavdekshmit dhe i madhi Augustin Ukaj, edhe pse fizikisht ka ndruar jetë para 13 viteve, saksisht në gusht të vitit 2004 i përjeshën qofë për jetimi ti. Për shëndetje për gjithë respektuar e nderuar, ministra deputet të gjithë, kryetari komunës se kolla liti nuk ka mund të mësi me orë, onë e këmë përfarsu si dhe të rjasimi komunës i tijës.
ju dëshiroj për të marë suksese urime. Faleminderit. Artist, pjesëmarrë, sigurisht ka më bi për mbledhje të gjithë, po të gjithë ju dashamirë të folklorit e në veçanti të rapsodit të madhë Augustin Luka. Ne si individ, si familje, si komunitet, si popull, edhe më gjërësisht si bot, duhet jemi mirënjohës ndaj atyre që kanë ndiku në formimin tonë si individ, si familje, si komunitet, popull edhe me gjerë. Prandaj, mirënjohjen që po ja kushtoni ti rapsodi shumë të madhë, letë shumë se popullin ka mbijetuar në fazat të ndryshme pikrisht sepse ka qenë mirënjohës. Të nderuar qytetar, e nderuara familje Leshi, nderuar deputet dhe deputete, nderuar rektor, dekan, motrat nderit, nderuar kryetar Ardian Gjini, nderuar veprimtar i qeshtjes kombëtare Ton Marku, zonja dhe zotri. Më lejoni që spari t'ju përgëzoj për këtë manifestim të qëlluar dhe na përkujton bilbilin e Kosovës që ne jemi rritur me të dhe jo vetëm Gjakova, por tër Kosova dhe gjitha trojet shqiptare kanë jetuar me këngën e Augustin Ukës. Përshëndetje për të gjithë. Falënderimet i kreu dhe në verti, një protokolare shumë konkrete. Falënderoj familjen Ukaj, i përshëndes për zemërsysh, edhe profesorin Antoni Berisha, një njëri që punën shumë për kulturën shqiptare, por edhe ne du të merë me profesorin Antoni Dikur. Që në emër të familjes Ukaj, spaku, fjallë rasti, edhe pse është Basan Uk të maj vjetër, më kam reka pak veshin, është punë më edhe për aktyre gjithë njerëzë, për aktyre njerëzë të tyrat e ndritura. Për zëmërsisht e përshëndes iniciatorin me lezit me shartu Don Pashkun dhe gjithë iniciativet e të rinin e do bibarës, që ta shtë i ceki me emra më sigurit që ka me gabu, po arsia është e madhe, se e keni marrë një hap të madhe. Unë vetëm një gjamuj me thamë, ne si familje jemi shumë të dëfasumë, po jo të dëfasum, se ka qenë e prishme ndoshta ka herë mamoti, po Augustini ka qenë i gjithë shoqërisë i tërë Kosovës, sa ka qenë joni ma shumë, ka qenë i juj. Ja, pra edhe ju, a është i momenti ma i bukri që edhe atë hapin e parë për një artist, sepse ndoshta për te nuk nga takon të folim ne, folin vetë vemrat e ti, arti ti, e aq ma te për i thanë, për zemërsisht prezenton, edhe i themi falindej shumë që nga kanë dëru me këtë ardhje sot, duke fillu nga kryetarja Komunës e Gjakovës, pashku edhe nga zoti Ardian Gjini, nga zoti Anton Gjuni, nga zoti Palekaj, nga kultura, nga shkenca, nga arti, mos i harrojmë artistat tonë që kanë dashur për zemërsisht, Sedaia, Qamili, Cima, andaj kolegët që nga pas Augustini, gjithandaj nga Shqipëria, nga Kosova, nga Tetova, familja gjithmonë e pandashme kanë qenë, veteranët, Vajangujani, me Veselin, andaj përnishëm të Ullajzit Gashi, e shumë kolegë tjerë që ndoshta vetëm humbi ko, duke dhënë falëndrime që të gjithë atë meritoni, kërkoj falje, ju përshëndesim nga zemra edhe nga diaspora vëllezërit tonë që ne kemi përgatitur një këngë shumë bukur për të, po ata, pse janë sot me zemër, më falni, me zemër janë këtu, po pjesërisht fizikisht jo, ju urojmë nga Andresa Iliri, Franci, Gjoni e gjithë ata që janë atje, Gjergji, një falëndrim nga zemra, nga thellësia e zemrës. Ajo që ne sot do ta këndojmë
do ta improvizojmë pak sepse për shkak të objektivave ata sjellin sot këtu, po me premin e me vllazit tonë që jemi këtu, një këngë që ja kemi kushtuar. Faleminderit shumë, kërkoj falje. Për e kja thela, thela, a vështin ukër, për e kja thela qytenis, e zani, le tjeroj breznive, se me ty u rritëm, e gjithë qka, panë, prekja zonin, qiftelis, se unë, se unë po hinë, zonë t'lahus. Shqiptarët e Kosovës në këngën Augustinukaj të filluan të dëgjojnë, të reflektojnë e rekapitulojnë për historinë dhe kronikat e vjetra, për qëndresën shqiptare, në përfush beteja, për njerëzit e vrarë, për shkronja shtipje, për egzodet biblike, dhe për gjakime shpirtërore e kulturore të kombit tonë. Augustini ishte këngëtar i dhimbjes dhe vajt, me zërin autentik që dridhej bashkë me telat e qytetit. Një jetë ishte me këngën dhe për këngën. Ai nuk e këndon të këngën për të përfunduar si tekst, vetëm si një formë e zbrazët dhe pa mesazh. Por ai dëshiron të këngën, e ndjente, qeshtë dhe qante me të. Herojnë të këngës nuk theshin me të vdekur në varajza. Jetonin në jetë të jetërave, e ndryshin në përmite dhe legenda, fushave të tukajinit e shkruarin në historin me gurë dhe në gjak, ndërsa Bilbili Kosovës e këthen të në dhembje në shqetsim në këngë të cilat si tragedi orale të bërtase në përbrezni. Sot, kur mbushën 13 vitet e kalimit e ti në Amshim, Shoqëria Kosovës duhet të i rikujtoj vlerët e Augustinukës. Ashtu si që po benë sot edhe Dëmpash Dani dhe Albert Jakaj bashkë me komunitetin Dobliborës dhe komunën e Gjakovës. Pas djalit, tërë që jeta, mos të shurëte. Prekja tërë, Shakis, Kiniti i Agustin. Prekja tërë, e thuja kaunës.
dit njërë një kohë, ka gjithë kjo zemër, ardhë i pas ka qinë në femër, ropë shqiptarë do në me ishtruhe, e rato toka me pushtuhe. Ne më zotë, që më keni muë. Ajde! Spori këshili organizativ, du t'ju ofroj përgëzimet e mija ma të mdhaja për këtë organizim të edicionit parë për ditët e Augustin Ukaj. Nëse edicioni parë duket kështu, atëhere vetëm mundë me paramendu se qka do të ndodhë vitin e ardhshëm kur kjo edicion dhe ta merë krejtë komunën e Gjakovës. Spori lejoni gjithashtu vetëm një citim të vogël. E madhja Shën Tereza ka thanë se cili prej nesh duhet bëj gjërat vogla me dashurit madhe. Sot unë e kështu e shën një gjët madhe me dashurit madhe gjithë nga jo. Mirë së ardhjet veçant diasporës sot që janë prezent këtu. Artistëve të mdhaj, të artit shqiptar që kanë ardhë nga Gjithandej, nga Prishtina, nga vise tjera, mysafirve nga Vitia. Gjithashtu një falindrimi veçant famullisë Doblibares që ka qenë mbështetëse e këti organizimi. Lavdrimi ose jo madhështimi i figurës Augustin Ukaj, për sielja në dritën e vërtet vlerës që ka pas Augustin për gjithë ne. Ashtë që në metët me eve gjithë, është që qysh sot, Dranger, qysh sot minis punën për sot një vjetë. Në mënyrë që këj manifestim mos me qenë vetëm manifestim, po me shëndru, me shëndruni një qmim, qmimi cili do t'i vetë forë në festivalit, për shkak se madhështimi i figurës Augustinit nuk është vetëm për te, është nxitje, dhe unë besoj që është nxitje për krijim në folklor. Folklori nuk duhet vetëm kruhet, duhet kultivohet, duhet rritet, duhet zhvillohet.
për mi bo këta, duhet të angazhohemi të gjithë, edhe unë mendoj se shumë shpejt do të kemi një festival tradicional, në cilin do të marim pjesë shumë kriju së ri folklorik, me krijimet e reja, një që folklorik edhe njëherë jo vetëm të ruhet, po dhe të kultivohet edhe të rritet. Faleminderit gjithëve, artistëve, miqve tonë, vllazën e motra, zonja Zofi, urime të ardhmen e shumë urime për sot. Faleminderit shumë. Qifte li në bishtë dronit, shumë herë të nërën kullat e kujt, me e për ty, barë për barë, o shumë zërë i ke ka. O i nusën, për zirë ma gjurë të dela o borë, se do dalë, sot, dhe e kapeja, Deka peja, deka hareka, me u mërpjete a gjizeka. Te nuk di kur ka me mra me u këthy me ty me u parë, se o rogë shtegu nuk ka. Dhe që kje thonë, prej kërënije, vës me shkelu në mangë të hije, ama në të du me të njërë. Rritë ma djallin, djallë bujarë, dhe të mbohet të trim e ku vendarë, e të ti me pri, e me një gjuheve, shtarënë, e pesër kurë mos me në shumë. Përshëndetit gjithë, s'lam kon pa përshëndet. Dëmë ty përshëndet, dëmë ty përshëndet. Nuk e kipi përshëndet një njeri shumë shumë malë. Grua, shte vogla, për shumë e malë. Ja, zemrë. Lezë dhe spaci. Qërë kohë, zemrë. Ju përshëndes gjithve me ratë. Qëta që kjo në kongën, shta? Në bashku, a? Po e të bashku, se? Qa të ke kemi zërë? Asi, ma dha. Po, pi pjesë dhe one, me dy poezi të shkurt asio. Unë knaqen me pak, pak puk me djo edhe unë. O zëtë, bërë edhe në i godë, edhe shtratin platë. Kjo është ajo e porë. E dyka, sa do të dëborë që të bje, deti nuk e zë bardhënda. Qdo gjohës bërdhëj dëborë e që rasën? Në të një herë, deti nuk e zë bardhënda. Me pisat e burrave kosovarë, atje në divarë. Falemnderit, falemnderit edhe ty që ma qenë e gojë. Ishim në Gjermani,
Unë ndjerë gjëvat edhe lezja. Këta pishë rakiju në pijë. Gjëvat e dhike sharraqit pijë në pijë. Burrat pijë rakiju. Sa kodha vërna, dhirë pijë në pe, ta pijë bolla në parkë. A i dhike lezës shpirt. Shpirt, shpirt. Shpirt, shpirt. Kur në ebër se ka thirë. A i shpirt, kjo shpirt. Kur po këtë vërë, jo, shpirt. Qëra shpirt? Dhe shë ndërë, përra ka qëpa shpirt. Shpirt i të thotë ka dhërë, shpirt. Po shpirt i nërbos. Dhe nërbos e të thirë, shpirt. Tu pi, une, kësaj, shpirt. Ba, e, e, o dhe gjëhoa, u i bjëdhë shpirt. Lezë, sa ti, dhej, sashtë i parë, ku gjo, sashtë. Ka, po, kjo, gruja e, dhe, la, që i shpirtu shpirt? Sa shpone shpirt i gjëvatet, e s'kjela. Manifestimi kulturor ditët e Opusin e Uës. Sërë të Shomarjanin, e më shëgua e vetë ku Opusin. Por se po Shomarjanin, unë të këshyrtej, qëta shkutin e Opusin? 13 vjetë u bonë, unë e halja për së Agustin, dhe të këndi po. Së më qarë pa po. E shë, së dhe, po dhe po imë kënë me po për u dhe, Opusin, a për të këdhejna. Qëshim njëftu, une me Augustin Jukën, qëshim ka hinë qëtë Augustin Jukën. Mera malë, Gjakovari, i vetë me Gjakovari që këmë gënu, që këmë ngu këmë me qëtëlija. Fatë këtësish, në shpiteme u artë një mëlerë. Adhërusi madhë i Marjanit e Augustin Jukës, që me lëshani e gjeri. Tu ma një shtim, një kam së fënë grëndi këtë zonit. Ta rej, ullja pra e podale me karton këtua, ullja zonit. Te arë me lyja, ta nuk mu i tha, une pa shka. Ta pa këtë, po të rejja zonit, ta shtim, që kushit këtë, tuk që kushit. Sho të bubër të gjep, a kon këtë nashe, po në shtë lija të bubër. A i përbëm të kemi ngu më sy, me vesh, jo më sy. Për thët ku, ta go, jema bërë fatë nguri. Unë e qëmi në vogër ku këtë kemë kujë, ku për këtë të dy kumbria, që të këmë di, në shtëria. Ngo, ha, këndi kumbre, ta u gusit, kështë të gusit. Tha ngo të këtë, au, i, au, au, e, më i me i kusë, së dini marrë vesh. Tha ngo, kongën e mërikës. Shka, shkampja. Ngo, ha, për mas të kemë, qështu, qështu, shkoj të dushtë mi marrë, shkoj kështu, a e vlogën e plagosë, për mas të kemë, Eee, ngoj unë e hupë kërënjesë. Ja njësë të minë qefë, të minë qefë, jo mi gu, po mi mësu përmanqë e mu i dhu baba me mu, pëse në shorhove dhe ke, si i ke baba e në qazonin. Dhe më thonë, këmë të Augustin Jukës, jesë si troga, si dohoni, së së mund shpilonë. Vishë ki zërë, mi një, deti një shërë, krejtë këmë të Augustin Jukës, Gjakovari, i këmë su përmanqë. E, që shumë njëftu? A i me Marjanit të Talib Kurra, i kove. E, une të isha, jo të isha, e, atë mërësha, dhejësha të isha me pas me hongër. Kure mi, a i shamilin, a i të tek ma shamilin, shamilin, ish njohë, një shamilin, s'ko që të është. Une isha ka zu, Talib Kurra, se, e, prejnore, ma së kësini, këtë kohë të dhja, dhejësha Talibit, Talipi ta spikojnë zohish, ku t'vjet t'a thirë, ka që gjërë ha dhe thirë. Kur hile, unë e Marjanin gjërë, që të shëmën një që t'vjet. A shi dhe aki, për shpira ki, unë e pjetë. Por aki, aki, pishën, aki, a pjetë, asë pa mirë, asë të pjetë. Unë që abëto, tha pa ma një ajgore, tha shë një ajgore. Kër t'ja ku njësë. Ne atë në së të pëbujtu, isha kisha dili, lai. Ishe me ndri, kranë ku ka përkohu. Që të shi një kome, barëm, që të rejë, që të rejë, që të rejë, që të rejë. Jatë kova, gjysë dhe kohës, përshatë, përshatë, vëllashit nga pasotohë, për të arëtaj e të përshatë. Dhe shkret këmë të tuja i du, shumë i du këmë të tuja. A hësit të bëjë Gjakovës, se ku shkret të tohë, me të duhë, ata përshitë si I doni të mërë. Tësha Augustin, ti e Gjako, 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 I doni të mërë. Për shumë atë tja shumë për këtë i e për Gjako, pa të zhdi këtë doni, mërë.
Të që ati dush do thonë, jë një rritë, po kom shpi mba lërë pak. Qa po bëni, e një mirë. Më sërani ti shkak, publik i doshurë. Për Augustinin folim shumë, ma s'kem qa me bojt vesit edhe një dojtë trokitjet mollë për hotër ten, për Augustinin. Po, edhe dëndën du t'mi harru, një dojtë trokitjet për vlodnit Leshit, se da je volim pore për ta binest. E pa ta njoftu të nërbindim e një teze. Mirë po, i mesin disha, i njoftoj, këtë jetri e unë, e unë. A këtë rike, këtë sa e shumë e mirë, a jetë rike. Këtë përshënë të sëmbe, kua poli, pari. Se da ia për një modem, e përshënë të një modem, e fitur e është e jutë, dhe më zëtë s'ku të fare. Une, jo një dhirë, vla për shne kre përdurë, pa një rivjot, po mas ju humor tu, se na humoristat atë rëziku që më zbojnë, një gjithë nuk e vonë për nërman, për me qi putin me kjetë, ma vonë se. Edhe një është një të kumë dedzue, halo, shumë rol humorista kanë që edhe në veç uni, edhe lezja që mirë në mërë, shumë të rol janë që e desin për e gjeli, kaj desin për i gjonëve tjera, pa vivi. Pej streseve tjera, tjera. Une, jem broj vabushikit e grunë, na intereson, dhe lëca të kjenë qef, verote trosha, shumë trosha, një të po interesonte. Kërë të këmë ditë për shka, zare ku kërë Allah, kësë në posë, me shka mund zeta, me kanë në konë si zeru grunë që për shka. Edhe nuë, edhe ju më bëzërënë, ju më martu me mësit, në dash besënë, në dash bo. Cila me mësit, anë e dhe po. Kuri martu në o ko gjungëm. Ti kura u bëndëm. Sërës, edhe sërës, për thëmë që ju martu me mësit. Luj futbalë, luj futbalë, dili, dhe e mërë në poli, se ti ju në kumë lu për vlazimi një 12 mujë, kumë kalu fantazi. Mirë pa. Vesë një hesu kalu mirë, hinë më lëket, ma që një një sapunit, a gërë më të merë. Edhe mdo këtë dëkoni fa rap dhe drishubi a i thashtë. Edhe qytë me teknikë më boni, që ju e dini ato këtë futbalirët, na kur hina mu ljoj, na nuk ljohëm me tirëqik, po të ba. Une i ri, i shkret, i ri, i shorë, pefja murtorit, ati e desha me përparue, se vladhimi me të vjetë dëko, dhe të vjetë i pori, s'ka mund. Me përparu në vlasnit, tani me shtupi vladhimi manat, i ri, hina, Kjo këtë ku që ta kërë që shënë po këtu, to më ka bojë ma din shukëria, druja ma. Shukëria, lapër, lapë, katastrofë, një katastrofë në zinë. E jem hi atje në këtë, edhe më fani për halin bunë, për asit tha rruju ku të leoshë, e zikë që e që nuk jam luva nga në shkatë, për rrë nga sena, në rrë nga sena, në rrë që të leoshë nga sinë. E di tha, cim tha, cim tha pëndjekin si ju tha sa puni më rëndu, edhe nuk e mu. Mi që dine e këmë bo, uëh. Me mësirë, që shumë martu me mësirë? Ljuj, ljuj, futbal, ljuj, futbal, ljuj, grubova, dhe o kolli, dhe me futbal të më martua. Hajde më martu, po, interesën, s'kum pos me tuz, nuk disha me zirë, të në më tranume. Ti kura, shku mësiti. A i mësiti, ju tini, mësita gjënë të poshtë, se me pora, dhe kura e arë nuk ka dojnë, rajnë në më shukim. Kur shkë vjetë e gruen, feke, është e bukur, Merli Monroe. Kur vjetë i bukur, pa qëfar i bukur, kryqë si shlumë leshe, këmë posë mundë. Mirë po, i shkoj hullë, shka me po, edhe një mujë detë kështë e mu matu, për një mujë strafët njëri. I ru vëlloj, tha i mësitë, tha i cima, tha, dërë një zatë, ka tha trash, ku, ku? Se që që kanë të kurhina, dhëmët, nuk e di që që këshin trash, për një mujë që shtrafët njëri. Du vakë, ja këmë vikë, du vakë, na, na, trash. E di që si më ka po, e bukër të temë, mirë për problemin tjetër, trashin me faqyre kanë trash. Pesh një borë dhe mi, pas më të borë dhe mi e këshin vejë, nuk o trash. Ish një borë, ish një borë, ish një borë, kër edhe të thunit, një një një, ta këti e marë të qumë. Mirë borë, me ku, 14 djetë me to, sërës dhe që më nuk me qenë me to pak ati, unë e për e hajgohë me shukri, mirë po e du shumë tani, mirë po tani gjatë ku, ndodhe disa ndryshime, kështu anë u trash, fërë të trash.
A besoni, e vogët e pulta, që që të ta, kur pi jam shojnë kohë ka njerë. Ta unë, shkojnë bazon e këtë dhe të ullit ju në. A, ta kje tra shumë i thashe, zdo. E që është e më këtë thonë, dashni e këtë thashe që më pishe e tri e të ne. Aja, aja, thashe, edhe ja dhashe ultimatum. He që ki dhe thashe nashtë janë, se jo, jo, tri e të lakë mojë, ku ku për mu, u tra nukje. Shkoj fitnesë, zdo, ving, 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 Ta të e pishu këri, ta ti, kur në e huja diqysh, në reqë u mirë, ta të i e huja diqysh, ta një muë, mi zëndinja, ta një ti njërë, shkoj ushtra, e ushtra, ushtra, e u gjyë, unë gjyë, sene, i vesi dhe do meni, ku meni, borkin lullë, të, e a një këtë, ta po, po në besi huja, një me u bon si raspi e huj, diqysh, ma kojke, e ma kojke mu, ta hajde kishe nuk për një, shku në gërmin marë, kishe nuk për një, hajde, ta një matiatu, kur shku matiatu, ta mën shku më ta shkin lullë, të kërri u kresh, Kërë e policia, i shaula s'kem kej policia qatë e qilu një dy, një komesore dy polic. A kini po polic pa bëllë heq? Qa dy polici, du me kësë polic? Ne se me s'me zotër, mi dita tha, ma gardhe, s'ko ti marrë dhe buri të akë nërë të unë manjë, po ma kje i martu, edhe kje fa rrasfije, du se rrasfije, ma. U ku, a i se dikët në qatë gjumë, ta hëtë i nalë është policina i në bondi, ti ka mësërë. Mua një shinero të njëm, grusë të në 500. Ta që mu një shinë për, soj 500, ti hera por ato që 4 herë pëzon. Që e shumë për e kësë u njëtë të të në hërbal. Me të njerë një bërë hidrugu edhe pak, ti një të në vëvesë kur të vjeku hëmëne, okej. Në këmë simpatizu po, kur o kënë i bërë hidrugu edhe vëvesë verë, në këtë në këmë e tonë, që ashtu, ma vëndë një këllon, me bo zhvillimin e absorbimit të nivellit të sinus kosinus të ndjes nërk. Edhe, ma ka pasko një vits, e pas tira i dhe ka qenë në dërti të menqën. E ka thirë atëheret bushin, edhe në duke djetëzini ka qenë ato. Ku me di ku i të ku dhe? Ata ka 300 milion banur, a i vra 1 milion e gjithë dësoj ka poshë. Pa hajde ta ta këshirë kushpe qyshpe dhe pulti kushpe dhe qysh. Ish një ura tje. Rusi pori tha, Nikolaj, me shku me këshin pej ures kamikaz mumit për Rusin për jëzinin e tjera tjera. Aj, një mërë, një familje këne, aj, ta se këm, së mundi, familje, e qënë në Sibir. I dyti Bushi, John Gober, Ameriken për Bushi, jasha, shkon aj, edhe nuk me këshin, u këshin mumit, aj, nësari, smoj, edhe të ishtë, I tretë i brejnë rëgurë, veç që shoko, veç që ka fi një vërë, avë dërdi. Në vërë ta, qërë avë dërdi ta. Sjo të një, prrrr, hëp! Bëmë, se! A, ta kështë e ditën edhe, na ka 300 milion banure, nuk e patëm ka një, ti 1 milion e gjysh, shka i thoe, ta veç që këmë thoe, avë dërdi, më zgabë me kësy, a i për një noti. Edhe një drugë, la bëndë në vetë, Qishtu me qisi për neje, tak një me masë ufte, më shiri këzu nejnë humorisë, në ashtë në kapak, në prekëm kapak, por në qikune kemë. Me një për neje duja, në unë qizë më njërë në fënë, që të shkoja, në masë ufte një me do pasë në unë hamera, pa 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 pa. Një vendin një unë i tha, o dekë shere hameri, dhe që bre, a ka bëndeshje, jo tha, o dekë unë, se i hameri 3 litë me një vëzë në ko. Shka me po kretë, që e pasën u shpejt e shpejt, unë me rëndu. Gratë e ty në gjithë ditë në përkatë unë e kontra zhenor që jeri, me hetë nuk dishin, i kanë ty kom në të shpita. Gru e me sëjë, sa në kopët e me rëndu, dukat, një penet, a tu ka një dhjith dukat. A ti që pasën u shpejt, ta gru këna mi aftofën tjetër herë. Shkum tjetër herë, shumë atë ndirë, dukatën e këtë shumë, e marë një benë vejë. Edhe ta shtë Aja rënuja, e shkirësha rënun, rënuja njësët ma gjysë ure. Po, jëmë hypën për në vejë. Hët, bim, bëmëll! E thejëva, hunë në lëmë e bona. Kërë qyri, ishëm rëtullusi, isha me preku e kam grunë. Kërë qyrë, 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 qyrë. Grunë, së temi hini sajmë që do, sajmë. Një me faqën e po e shkurë, po bukurëshë. Kukur. A në flindën edhe pësarë me dyblike nga vujtja, nga robëria, nga dashuria për Zotin, nga dashuria për dhëmë, përgjigja është po. Augustin Uka ishte musafir në gjithë shtëpi shqiptare, me artën dhe muzikën e ti. Kurse nesat, jemi musafir të Augustinit dhe familjarëve të ti.
dhe të bëhemi edhe ne pra pjesë e shpirtit të madh artistik të familjes së Augustin Ukajt, i cili në mënyrën e tij nuk ursel asgjë për kombin e tij. Augustini diti të shkruaj në letër të bardhë dhe të lexuar në zemra. Le të shkruajmë pra edhe ne në kujtesë. Faleminderit shumë.